Presidenti francez François Hollande zhvilloi një vizitë historike në Kubë, ku takua në Havana me liderët e revolucionit të vitit 59, Fidel dhe Raul Castro. Hollande i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara të japin fund embargos tregtare me Kubën që është vendosur që në 1960-ën. Ai tha se embargoja ka dëmtuar rënd zhvillimin e shtetit ishullor. Ai lavdëroi Barack Obamën për rolin e luajtur në heqjen e embargos tregtare ndaj kombit amerikano-jugor, duke përshkruar këtë vendim si të një rëndësie kyçe për hapjen e Kubës ndaj pjesës tjetër të botës. Hollande është i pari president francez që viziton Kubën që nga 1898-a dhe udhëheqësi i parë perëndimor që nga 1910-a. Shefi Elizez dhe Fidel Castro zhvilluan një takim rreth 60 minuta. Unë kisha para me një njeri i cili kishte bërë historinë, ka thënë pas takimit Hollande, i cili më vonë u takua dhe me vllajën e Fidelit dhe presidentin aktual të Kubës, Raul Castro. Nga Universiteti i Havanës, Hollande tha se Franca do të bëçmos për të siguruar heqjen e masave, të cilat e kanë dëmtuar së tepër mbi zhvillimin e Kubës.